Muhamedi alayhiselam dhe me këtë mbyllim. Shikoje sa e madhe është kjo. Ishte i djalë hebre, hebre ishte ai. Të gjithë dhemun si janë biseda kafesh. Të gjithë dhemun janë Kur'an famlar dhe të gjitha transmetimet që i kam thënë sot janë ke Buhari. Hadithet më të sakta, më të vërteta. Edhe ky djalë i ri e donte profetin hebre ishte. Do të profetin me marr abdes, ky ja binte ujë. Hebre, guxo sot na imam t'ja bina i hebre ujë në abdesit, qafir e bon vend. Ka që kemi kuptu në nga fe? Kur varves kemi kuptu në? Zot në arruj me taku në i hoq, në i djetar, në i hebre. Doli nga feja kë. Hiku, s'ka lidi me fenë. Se ka që është bota jonë, është zvoglu. Ne na kanë manipulu në vakt. Musiman 2 miliard sot janë manipulu. As vene vetë se njojnë, një më më jarë se sa jo. As raportet me tjerët nuk i dinë se si ti ndërtojnë. Dhe i binte ujë për abdes. Dhe profetja le sëra me mërë të abdesi, nuk i thote, largohu mërë që futë. Me qino të shakasët, largohu mërë që afirë. I këni pa këto, të s'kan lidhe me fenë madhështore islame, këto zotë i e diku që i futë. Edhe profetja le sëra, u silte shumë mirë madhe, a i e ndimonte, profetja e pranonte, profetja më i madhi njërzimit. Kush është kjo që fletë sot? Profetja më i madhi njërzimit, Muhammed Mustafaj, a.s. Salatu e selam. Dhe arrit çështja që merr vesh profeti, që ky djalë është smur. Mori vesh që mjekët i kanë thonë do vdesësh. Edhe i shkon për vizitë. I shkon për vizitë. Muhamedi alayhiselam, familjes hebreje. Kjo transmetohet ke Buhari. Ty ta kanë fshekët. Ty të kanë thonë gjithë botën e ke armik. Gjithë botën duhet më e vrah. Vend me një gjuhë këto perla, një gjuhë prallat e Isisit gjithë ditën di. E s'kuptum në asjerë madhërshtin, perlën, bukurin dhe pastërtin e kësa i feje madhështore. Dhe profeti a.s. me i edukat brilant të shkon dhe i bën vizit. Dhe i shkoj ke koka djali të ri. Dhe i tha, eslim, tha, bohu musliman. A i pa babo. Baba hebre, me fene vetë. Kure pa babajnë, tregohet në një rivajet tre herë e ka pyet profetin dhe i ka thënë bohu musliman, dëshmoj që Zoti është një dhe unë jam i dërguar. Ai nga respekti i babait dhe pak nga frika nuk e thoshte dhe shifte babain. Herën e tretë i tha: "Ejji baba khasim." Babai hebreu i tha: "Përgjigju Muhamedit." Po nuk i tha profet se nuk do të, e ditë që un profet mos do të më pranu, se i thëshin gjoj brejt e tjerë, i thotën ai diçka fisi, gjëra që e palën që e parandaloi njeriu, edhe sot vjen turp me armë xhami, vjen turp se më thot familja në gjë, më thot shoqëria ai diçka, dhe gjithë jetën larg xhamisë se Zoti të fal, po kur t'i japësh shpirtin pastaj si t'ja bosh? Tha i shifte babën, herën e tretë i tha: "Përgjigju, jerdhi keq aty për fëmin, duke e ditë fenë e vërtet." Dhe ai tha: "Eshhedu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Tha dëshmoj që Zoti është një një vetëm, ti e i dërgumi i ti. I tha Muhamedit alayhiselam, ju spart fytyra, i ndriçoj fytyra, u knaq profeti alayhiselam pa mas, kura i busqesh se do të buhurere si kur djeli lundron të fytyrën e ti. Kura shikoni shokët e ti që vishtë robën e bukur, thoshin është më i bukur se sa ona e plot. Kjo është Muhamedi alayhiselam, shivi musliman sot të tremin me i pa. Ja musliman thot a i në rrugën e profetit, me pa ndro rrugën nga frika se se shef dot. A i është turpi i profetik. A i është turpi i islamit kushdo. Kur e shikohë e Muhammed a.s. thoi në rruga ku kalonte, e mërshin veshë i ka kalu nga dordorandi dhe era e mirë që jiste. Kjo është Muhammed a.s. kur se tjere që spekulojnë nuk kanë lidhje me rrugën e bukur dhe të pastër të ati. U zbarë dhe u knaqë e ndriqoj. Kur doli këtë era, thoin transmitusit, tha, elhamdulillahi ledhi, enkodhahu minën narë. Lafzë dhe falenderime për ty Zot që e shpëtove këtë njëri nga zjarri i xhenimit. Lla dhe motër të begatoft i madhi Zot, shpëtoje nënën, shpëtoje babajn, shpëtoje motrën, shpëtoje vllajn, shpëtoje bashkëshorten, shpëtoje fëmin, shpëtoje fisin, shpëtoje lagjen, shpëtoje studentin shkollë, shpëtoje njerëzit nga zjarri i xhenimit. Dhe tregoj atyre të madhin Zot i qofshin falë. Kjo është rruga e Muhammed Mustafa alayhisalatu wassalam dhe tjera të vëllezër motrat nderuara janë gënjeshtra. Inshallah i madhi Zot na jep neve të pastërtinë e rrugës drejt dhe përqendrimin të. Amin ya rabbal alamin. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin.